Ali Ahmeti në letrën e tij po flet për vendosjen në rrezik të marrëveshjesor, pra kemi prap aktim edhe në konceptin se si shqiptarët shohin vetveten. Nëse ne flasim për një Maqedoni që po synon të antarësohet në Bashkimin Evropian, neve duhet të kishim të kaluar marrëveshjen e orit, duhet të flisnim për të drejta të barabarta shtetëformuese, për një koncept ku ato janë etni të cilat të bashkëveprojnë me njëra tjetrën. Baldini, a ka gabuar diku Ali Ahmeti? Ka përgjegjësi për këtë situatë? Pa fund, po kjo pa fund ka gabuar. Çfarë mund bënte më mirë? Unë mendoj që Arben Xhaferi më ka thënë dikur diçka që nuk kam për të harruar kurrë. Ka thënë Arjan, më ka thënë vetëm mos harro diçka. Dikur shqiptarët e Maqedonisë nuk kanë patur as shkollat mesme. Pra ata mbaronin në mundësinë e tyre për të mësuar shqip në fillore. Dhe pastaj kishte klasa të veçanta ku ti duhet aplikoje nëse doje të vazhdoje të mësoje shqip. Ata ne avash ta bëm luftën për Universitetin e Tetovës, për Universitetin Shtetërore tani kemi dhe UEL-in dhe janë dhe disa universitete. Por kapaciteti i etnisë shqiptare atje për të ndërtuar politikan, lider, ekspert, njerëz të administratës, të aftë, ndër vite është përsosur, është përmirësuar, por në kontentin politik, neve duhet ta pranojmë që jemi akoma në një gjendje që kërkon më shumë zhvillim, ta themi me fjalë të buta dhe të sofistikuara. Ka patur raste kur ministrat shqiptar për shkakun kanë deklaruar që do inauguronin Hekurudha kur akoma nuk kishte filluar investimi. Ka patur raste të gjitha skandaloze aty në Maqedoninë e Veriut që nuk ka nevojë të ripërmendim. Ali Ahmeti ka gabuar, por jo në qëllim. E ka marrë këtë gjë në një mënyrë më baritone, pra ka menduar që fuqia e tij do ishte gjithmonë e plot, e pa diskutueshme. Mund të imponoj gjithkohës palestinë. Po, edhe asnjëherë nuk ka negociuar atë që është ore të ndryshojmë dhe ta kodifikojmë me ligje çdo gjë. Unë kam rastisht jam takuar me Zoran Zaevin ditën që është votuar, eksaktësisht ditën që është votuar gjua shqipe, dhe kam qenë dhe në zyrën e Talat Xhaferit dhe në zyrën e Zoran Zaevit. Madje më kujtohet kur Zoran Zaevi më tha, tani do ikit votoj, tha, për gjuhën shqipe. Pra kam një eksperiencë personale në këtë rast, e kam jetuar vetë të moment ka historik pozitiv, shumë të bukur. Duhet thënë. Pa diskutim, lëse do mëja, por e kuptoni që sot jemi në një situatë, po e diskutoni dhe pak më përpara me Laertin, para se fillonim live-in, që sot lëse do mëja është e dobët. Por ajo është e dobët sepse partia tjetër u rikthyen në pushtet si një parti ultranacionaliste duke patur si narrativ antishqiptarizmën. Exactly. Dhe tani, kjo parti për turim më këmbur e ka shumë vështirë të rikthehet tek natyra e saj pro-shqiptare apo bashkëpunëse me shqiptarët, sepse për ndryshe nuk fiton konkurrencë. Pra, do të kemi një moment që do të kemi edhe tek Lesedomia, do të kemi një rikthim tek koha e Cervenkovskit në filozofi dhe në shpirt dhe në frym. Pra, realiteti dhe fryma për shqiptarët është në skaje të një rreziku të madh. Dhe e fundit do të them që faji më të madh dhe më fal që po të ndërmend kohë, por ajo që unë mendoj është këtu. Ne në Tiranë dhe në Prishtinë kemi përdorur gjithmonë pjesën e shqiptarëve të Maqedonisë si resto, si kusur. Pra asnjëherë nuk e kemi konsideruar se një palë e cila duhet të ketë një rol të fortë. Gjithmonë politikanët e Tiranës dhe të Prishtinës e kanë përdorur Maqedoninë për kuota negociatash dhe interesash politike për te i, po themi, realiteteve në kryeqytetet e tyre që ata drejtojnë. Pra për të patur ndikim, për të bërë pazare ndërkombëtare, për të treguar fuqi, influencë ndërkombëtare. Për shumë vetë loja që kanë bërë Albin Kurti dhe Edi Rama në Maqedoninë e Veriut ka qenë një gafë fatale që tani do të pasqyrohet, do të sjellë më shumë pasoja. Kola, vlen, çfarë është duke bërë? Është në qeveri, mund të ketë mekanizma presioni ndaj VMRO-s, përse nuk e bën? Dhe fakti që vlen nuk reagon, do thotë që për ata situata nuk është kaq problematike. Pra do thot që edhe ky alarm i Zotit Ahmeti nuk e merë rezonancën e dur, çfarë ndodh? Unë mendoj këtu që vlen